Disa media vendase njoftonin sot se gazetarja Olivia Nuzi e revistës së njohur New York Magazine i ka dërguar foto thuajse nudo ish kandidatit të sapo tërhequr presidencial Robert Kennedy. Media thonin se Nuzi dhe kandidati Kennedy kishin një marrëdhënie online romantike dhe se 31 vjeçaria tërhese i kishte dërguar foto pinjollit të familjes së famshme Kennedy, që nga ana tjetër është i martuar. Dysha thuhet se kishin shkëmbyer shumë mesazhe pasi Nuzi ishte njohur me 70 vjeçarin në një event në nëntor. Prej zhurmave të aferës, gazetarja aktualisht është pezulluar nga puna. Grupi Kennedy thanë se ai është takuar personalisht vetëm një herë me gazetaren në nëntor, por rrjeti Pak News shkruante se dysha ishin takuar disa herë. Në një tjetër deklarat, një zëdhëndës i Kennedy të quante marrëdhënien e re me duke përsëritur se ish kandidati presidencial dhe Nuzi ishin takuar vetëm një herë personalisht. Edhe gazetarja thotë se mes tyre nuk ishte një marrëdhënie fizike dhe se ajo nuk e kishte përdorur Kennedy si burim informacioni. Kennedy është i martuar për një dekade me aktoren Cheryl Haynes, që u bë gruaja e tij e tretë, ndërsa Nuzi është fejuar me gazetarin politik Ryan Liza prej 2022-shit, por lidhja tyre ka ardhur duke u zbehur, teksa në një koment të fundit, ai e quante atë ishte fejuara.